intervencitet të bashkuarat të Amerikës, ne që 2 vjetë nuk jem të posë njohje, por jem të posë njohje të vendeve të vogla. Dhe duket propozimi Amerikan ka qenë që Serbia të ndalë propagandën e që njohjeve të Kosovës, ndërsa Kosova jo të ndalë propagandën për njohje, sepse o bon njohje Izraelit, po për antarësim në organizatat ndërkombëtare. Ne dështum në UNESCO dhe si dhja kemi në Interpol aku, do me thonë për më unë të arsu, sepse Kosova ka kapacitet vogël diplomatik, edhe Shqipnia, edhe Turqia që ndanë një mon, dhe në ndarje në sferave të ndikimit në bot, duke të Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk mujtën, do me thonë, nuk kryon mekanizëm me në ndimu më në të arsu në UNESCO. Dhe, si zgjidhje taktike e shoh shumë të mirë, sepse ne bëjmë moratorium ose pushim për antarësim në organizata ndërkombëtare, po na njohin individualisht vendet, do shta dikush për vendeve arabe prap përveç Izraelit, dhe jemi në avantazh ndaj Serbisë.